Rud, si shkon temperaturat e ulta në Skoci, Rud, se këtu ke nega që në të merë këtë ditë. Ta nisim pak dhe me ty këshu. Këtu ka bërë shumë ftohtë, Manush, po fatmirësisht që gazi këtu në shtëpia ka ardhë, ka kohë dhe njerëzit kalojnë mirë, pavarësisht se java që kaloi ishte një javë shumë e acartë, por në përgjithësi është përballuar mirë dhe kushtet janë të mira, kështu që kur jeton me kushtet mira, mendoj Manush nuk ka problem as për ftoftin, as për nxehtësinë, sepse njeriu është nëna plinën mu për shtatë, shu që zotin nga ka qua me të shtoftë dhe me dhepë, por në përgjësi këto njerës këmena pinë whisky shumë me dhe... Po pra, të një, në randë nësysh, shishet ke bufeja, ne ishpigoj që i ka to whisket ke bufeja që ke se, je ke zyra jote dhe ke të bërë dhe pak palestrë, nuk e di ka lockdown Skoci se shofë që bërë dhe qik palestrë aty, ne ishpigoj pak të ambjenin të ndërë. Lockdown është totalisht, normalisht Manush, këtu bëj stërvitjen mas vrapit, se normalisht kam i licentuar rreth një 10-12 kilometër, kështu që këtu bëj stërvitjen bashkë me djemët, kurse kjo shisha që ty të pëlqen, do mundohem gjelë i tjetër që ta sjell ty, kjo është me majtë whisky në mërën, është një tip statuje e Budës, por është interesante. Koka i se tapa. E dhe shërbehet. Ne duam në që rrasë është gëzimin ma të shishen, që ose vjen të shpjën. Gëzimi është mikë i vjetër jemi, kështu që gëzimi mëriton whiskin më të mirë që ka Skocia. Okej, Rud.